والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، يقول تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، وأزواجه أمهاتهم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. وبلغنا رسولنا الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين الشاكرين. Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. E falenderojmë Zotin e Madhrishëm për të gjitha këto të mira që na i ka dhënë, të cilat janë të panumëruara. Salavatet dhe përshëndetje qofshin mbi pejgamberin e Allahut Muhammed Mustafa alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Të nderuar vëllezër besimtar, do t'i them disa fjalë rreth njeriu më të shquar në ftyrë tokës, rreth njeriu më të dashur në këtë rruzull tokësor, rreth më të dashurit të Allahut Azza wa Jall, Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam. Paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi ta. Siç e dimi edhe vet se këto ditët janë ditë pikëllimi, ditë mjerimi për mbarë muslimanët në botë, për shkak të ati filmit të cilët e gjeruan ata të mallkuarit, ata të cilët ja duan të keqen islamit edhe muslimanve. Ki dërguar sallallahu alaihi wasallam, edhe duke qenë gjallë, ka pas ofendime edhe më të rënda se sa sot që ka. Pse? Se ishte personalisht. Shumica e muslimanve i din ajetet e fundit të Kuranit në surën Al-Baqara. Allahu thot: "Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun." Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi. Ka besuar i dërguar i Allahut plotësisht ajo që është shpallur nga Zoti i tij, edhe ata të cilët besuan, edhe besimtarët, të gjithë ata besuan Allahun, melajqet e Allahut, ve kutubihi, librat e Allahut, ve rusuli, edhe të gjithë të dërguar të Allahut. Çdo pejgamber ka besuar pejgambert më përpara, edhe i ka përgëzuar atë popull për pejgamber që vinë më mbrapa, e sidomos për pejgamberin e fundit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi. Armiqtë e dinit Allahut azza wa jall, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kanë bën lloj-lloj shpifje. Duke qenë gjallë, i dërguari sallallahu alaihi wasallam, deri sa jetoj në atë periudën para shpalljes, ata nuk flitëshin për pejgamberin vetëm se fjalë të mira dhe të bukura. Kur erdhi e vërteta që duhet me fol hala më të bukura dhe më të mira dhe më të sinqerta, ata që ishin kundërshtar, ata të cilët ka bon kast Allahu Gjellëshanu unë ve Gjellë Gjellalu unë të jenë në himner, filluan me shpifje, me ofendime të lojshme pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Ka qenë një qafiri math,
e ka pat emrin Ubej ibn Khalaf. Lanatullahi alej, Allahu e mallkoft gjithni. Ai sa herë kur e takon te Resulullahin sallallahu alaihi wasallam i thonte: O Muhammed, me të kap jashtë Mekës, pat mit nuk e lan. Kur erdhi shpallja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ato vite që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thirrte njerëzit në Islam, i ftonte njerëzit të besojnë fen, të besojnë Allahun në vërtet, të largohen nga ajo mizoria, nga epislloku. Ubej ibn Khalaf kur e takonte dhe i thonte: O Muhammed, po të kapi jashtë Mekës, ta di se kam të mit. Një ditë prej ditëve pejgamberi alayhisalatu vesselam tha: O Ubej, ti mu me më kap jashtë Mekës dikuni do të mbitish, a unë po të bëj bie se unë kam të mit ti. Dhe thuhet sipas transmetimeve të vërteta, pejgamberi alayhisalatu vesselam të vetmi njeri me dorën e vet që e kamit është Ubej ibn Khalaf. Allahu e paralajmëroj pejgamberin alayhi salatu vesselam se ki njeri do të bere në dur tua edhe ti do të amitish këtë. Edhe kështu pejgamberi sallallahu alayhi vesselam i tha: O Ubej, tha ti me më taku mu ke me mbit jashtë Mekës, a une po të bëj bie se une ti kom e të mit, une do të mbiti ti. Edhe ndodhi ajo e vërteta se pejgamberi sallallahu alayhi vesselam e mbiti Ubej ibn Khalafin. Aq larkë rishin islamit, fejës, Mekasit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pati shpresë që të dalë në Taif, një qytet që është 80 kilometre larkë Mekës, duke menduar se ata ndoshta ma but do të silen me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e do të pranojnë islamin. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkoj të ata, ata e pritën shumë mirë, shumë bukur pejgamberin. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam as pak nuk i interesonte ajo mikpritja e atyre që ata po i bëjnë nder pejgamberit, po i japën të haje, të pije, ka ardhur një misafir prej Mekës, njëri i ndershëm, njëri i mirë. Tu e majt menden aty se kur do t'i fton ata në Islam se si do të sillen. Me këtë pritje, ndoshta ata do të hinë në Islam. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vashfaqi atyre dhe ju tregoi se është i dërguar i Allahut dhe ju duhet ta pranoni Islamin, ata automatikisht e dëbuan e përzun më një herë prej shtëpisë. Prej shtëpisë ku ishte të njëjtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe i porositën fëmijët që dalën ta gjujnë me gur pejgamberin saqë gjaki i karrijet pejgamberit derisa ja mbush kputçt e pejgamberit me gjak. Dhe pejgamberi kur e larguu prej gurzve të atin e fëmijëve të Taifit, farë torturash i bëshin pejgamberit alayhisalatu vesselam se i thirrte njerëzit të besojnë Allahun të shpëton nga zjarri i xhehenemit të hinë në xhenet. U ul pejgamberi i dëshpëruar shumë, i mërzitur pa hesab. Allahu e dërgoi Xhebrailin alayhisalam që ti të regon pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem mos dëshprohet dhe mos mërzitet. Ja Muhammed, kje selamin prej Zotit, madrishëm, a donë që këtë popull të batisje Zotit, a shkatroje. Allahu i ka dërguar ushtar tua dhe i thotë shiqoj që ato rejt, Zotit i ka qua ushtar ata, nuk jënë rejt ato kështu mjegula, por ushtar për të shkatruar atë popull, bëndua që Zotit i shkatron. Qka tha pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem? Allahu mehdi kaumi fa innahum la ya'lamun. Pejgamberi i qoj durt, tha: O Zot, udhzoa këtë popullin tim se këta nuk e din se qka i prit. Pak puna kjo qka bëjnë këta me mu, qka më gjujnë me gur, adun me mbit mu. Puna kryesore është këta ta dinë të vërtetën. Dhe pejgamberi gjitha ato haron, i haron të ato mundimet, ato vujtjet, dhe ju lutë ka Allahun që Zotit i udhëzon ata. Dhe i tha: Ja Xhibril, ndoshta prej pasarsve të këtine njerëzve që mu më gjujnë me gurë, më torturojnë, më ofendojnë, do të lindin njerëz të cilët do t'i binë në seç dhe Allahut. Nuk do t'adhurojnë tjetër,
veç Allahun Azze ve Celle. Ukbet ibn Muajt lanetullahi alaihi, Allahu e mallkoft, është një prej atyre që e kanë bitë pejgamberin alayhi salatu vesselam masi e kanë zonë Yesir, e ka urdhënuar janë për sahabëve kutja krijet atje. Ka pas paralajmërime pejgamberi për disa njerëz që ata më nuk besojnë. Minxhaj vet ka qenë një, te bet yada Abi Lahabin. Nuk ka shpallur kjo sure dhe ai të besojë tek rari dhe të vjenë në kundërshtim me surën, me fjallën e Allahut Azze ve Gjellë. Por Zoti ka vu vullë se aj nuk beson. Aj kur eftoj pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem në sofrën e ti, iftoj do shok, në mesin e tire eftoj edhe pejgamberin aleyhi sallatu ve sellem. Si ishte e mundur kjo? Akoma ata mendojshin sa larkë kjo thirje që bën pejgamberi aleyhi sallatu ve sellem, s'ka me ndiku gjanë. Fare s'ka të ndikoj as pak kjo thirrja e Muhamedit alayhi salatu vesselam. Dhe prej tyre kishte, prej atyre të parëve të Mekës, kishte njerëz të cilët nuk e merrshin dorë fare këtë çështje. Tha pse i ka hip mendja këtij Muhamedit të thrasë kështu, njerëz do të bëje simpatizuese kështu ku me radh, do të marrë post apo do të bëje kështu, do të bëje çashtu, si gjithë njerëzimi që e përdorin sot edhe kësaj dite. Edhe një njeri të cilën hala sot e kësaj dite, nëse një njeri me të vërtet i thret njerëzit në islam, hala thënë, a pëse e ka aj për karierë, për dënisend, e ka që të paracitet para njerëzve se është dikushi. Kështu themi ne, kështu thonin edhe ata, edhe pse pejgamberi alayhisalatu vesselam dallonte nga këto thirrje të sotme që njerëzit thrasën. Ukbet ibn Muajti në mesin e atyre që i ftojnë në silla, në darkën e ti, eftoj edhe Muhamedin alayhisalatu vesselam. Mirë po, mikpritja ishen në kulm në atë taj popon, e pejgamberi sallallahu alaihi vesselam kur e shtrun bukën ushqimin nuk merrt haje. Edhe Ukbet ibn Muajti, pronari i bukës, tha merr ha, pse kum nxjerr këtë turpi madh mes me hangër bukën. Me ardh dikush të shtëpia për shembull, do misafir i thret, edhe nuk të ha bukën dikush. Ti ngushtohesh apo? E atëherë ja ngushtu shumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, vallahi nuk marr derisa të bish shahadet. Të thuash ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Kë çka të bëjë kish, se kishte atë ndërmend, ka i erdh kjo çekiç në krije. Ukbet ibn Muajtit si çekiç. Edhe çka bori ki prej turpit se nuk do të haje buk misafiri, tha eshhedu en la ilaha illa Allah wa anna Muhammeda wa anna ka Rasulullah. Atere pejgamberi filloj me hangër, e shqiptoj fjallën shahadetin Ukbet ibn Muajtit. Mirë për e kishtë një shok shumë shok të mirë, shok në dzehtë, shok në ngroftë, shok i panda Ukbet ibn Muajtit. Ai qafir mori vesh se Ukbet ibn Muajti ka rao shahadet. Edhe e takoj Ukbet ibn Muajti dhe i tha, unë e këm dëgjuar se ti ka rao shahadet, e ke sjell shahadetin para Muhamedit. A është e vërtet, thot, po çka të bëj, thot ati shokit, pa jer, thot, ati nuk haj ke buk. Mu mërt aq rënd, aq turp, sa që u detirova ta them shahadetin. Tha Ukbet ibn Muajti, tha, po më kujto se e kum shqiptuar shahadetin me gjithë zemër. Tha, vetëm me fjalë. Tha, jo, tha, unë se pranoj këtë. Unë, tha, ta fali ti si shok, nëse donë me qenë shoki imi ngusht, tha, ti vetëm se ta takojsh Muhamedin dhe ta pështinsh në ftyrë. Atëherë, tha, ta pranoj. Edhe ki qafir që mos ndahet prej këtij shokit në xhehenem, Allahu e mallkoft, e priti pejgamberin dhe e takoi me një rrugë dhe e pështiu pejgamberin alayhisalatu vesselam. Allahu i shpalli do ajete në suretul Furqan ku thot: "Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila." Por kujtova këtine njerëzve ditën e gjikimit kur do t'i kafshon durt,
robi, zulumqari, ju ajo me addu dhalimu ala jedejhi, kur do t'i kafshoje durt në ditën e kiametit, ki zulumqar, edhe kur do të thote, o, si kur se mos ta kisha marë për shok këtë idiot, për atë idiotin që e ka urdhruar dale të apshtije pe i kamerin a.s. Ashtu ka t'i kafshoje durt në ditën e kiametit, a i zulumqar. Dhe kja jetë kur shpal u vu vula se ki ukbetim një muajt nuk beson. Dhe kura ka pjesir rop në luftën e Bedrit, pejgamberi alayhisalatu vesselam për disa njerës ka urdhruar që të mbiten, edhe një prej atyre ka thonë edhe ukbetim një muajtin pashku në Medine, hiq një kokën. Ka urnu sahabet ka thonë hiq një këtia kokën edhe këtia, hiq një kokën edhe këtia, hiq një kokën se s'ka hajr prej tine, s'ka shpresa prej tire. Ka qenë i lajmruar pejgamberi alayhisalatu vesselam se këta njerës nuk besojnë. Ki ishte një prej atyre që jahudi edhe plancin pejgamberit alayhisalatu vesselam kur bën sejdë. Ka ishin ato shokët e pejgamberit pa hesab. A kishin fuqi shokët e Resulullahit në atë kohë që t'ju kundërvihen atij në armiqve që këto torturat dhe këto ofendime që bëshin pejgamberit alayhisalatu vesselam? Jo, s'kishin. Shkonte vajza e pejgamberit alayhisalatu vesselam edhe ja hiqte ato llomet, ato pislaket të cilët ja hudhën pejgamberit mbi krije, edhe kante. Pejgamberi alayhisalatu vesselam duke i thënë bijës vet, oj bija ime, mos ke frikë se Allahu mbron mu. Allahu thot në Kur'an, Allahu ya'simuka minan nas. Allahu do të mbroje ti prej njerëzve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë me një hadith, nusirtu birru'bi masiratu shahr. Un jam i mbrojtur edhe nga friga që të më frigojnë mua ata masiratu shahr. Një muaj ditë larg me kon armiki larg me udhtim që deri te tmrijet e ti i duhet një muaj të hecë për tmrije. Ti nuk tutë e sane me flet, pse se e di se aje dhe një muaj nuk mund të mrijet e ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, aq lark kret qafir ti ka bo zoti që mua ata të mpaditin, ka thonë një muaj dit jon lark prej meje. Të uthtën një muaj dit për të afrohen nga të meje. E gjithman kanë me qenë qashtu, deri se të ndroje jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberin kushe kanë ngushtu ma tepër, se do të ambitin asë një herë. U kuptum tash se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem gjatë jetës së ti nuk ka pat fare frikë se do të ambit dikushi. Por ajo që e ka ngushtu dhe e ka dëshpruar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, si që thotë Zoti, wala tahzan, wala te kufir dajqin mimma jem kurun. Mos u dëshprati, e të mos e lodh vetë vetën, mos u ngushto, vëllat e kufi dajkin, mi ma jem kurun për ato që ka ata thonë. Për ti, ajo e ngushton të shumë pejgamberin. Kur ata i thonin si erbas, kur ata nuk e pranonin si të dërguar, dërguar si i dërguar i Allahut azze ve xhel. E kështu me ra. Njoni prej jo besimtarve dhe aji ka pranu islamin, postaj, e ka shoh pejgamberin me vjersh, me poezi. Në kohën e xahilietit edhe në kohën e pejgamberit alayhisalatu vesselam janë marrë populli arab, sidomos nga dishulli arab, shumë me poezi. Prej tyre ka pas që s'kan ditë shkrim lexim, mirë po aq pastër kanë fol gjuhën arabe, kur nuk kanë gabu në shprehje. Nuk kanë gabu fare ata në shprehje. Ashtu ka dashur Allahu dhe në atë gjuhë ka zbrit, a shpallur Kurani famlar. E ka pa temni njani Kabi ibn Zuhair, a i me poezie ka ofendu pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem pa hesab, shumë keq. Edhe kur ndëgjohat ajo poezia atia, ndëgjohan pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem për ato vargjet të cilët a i kishte përpiluar kundra i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, pejgamberi e bëri gjakin e ti të lirë, ta ku ta gjeni Kabin, vrit një mbit një.
Pse? Po ka qenë rregull në kohën e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, nëse a dash dikush i t'i kundërvihet dikujt, a dash ta paralajmëroje, ej, me ti si takohemi ta di se shpata të prit. Kjo ka qenë burni. Njeri më i dopti ka qenë në atë kohë ai njeri i cili ka tentuar për mrapa ta mbitje tjetrin. Po ata burra kanë qenë kështu tipa, sa që me kanë se i ke thonë për mrapa dhe të miti, ka thonë për ti e lepër, friks. Pra mbitëm, ti mbitëm mu mrapa, unë se kthej kryet të të këshiri se kush është mrapa. Pse? Se turpi madh ka qenë nëse e kthejnë kryet mrapa për më gjunë dikushi. Ase trimnije kanë pas ata. Turpi maj madh ka qenë nëse dikushi ka fishkëllu mrapa, ose dikushi faktikisht që ka tërhek vërejqen, edhe ka dash ti mshoje pi për mrapa, nëse ki kthehet mrapa, i kanë thonë frigacak. E me i thonë frigacak, ma mirë me amit me apkut kryet se sa ti thote frigacak. Kjo ka qenë atje. E pejgamberi alayhis salatu vesselam për atë ofendim që e bëri ai me ato rreshtat, që i përpiloi, tha kudo që ta gjeni Kabin, vetëm Kabin. Tha mbitnja. Pa i thonë stoj, ndalu. Ndalu, ose pa e pitë, se ta mshova pi për mrapa. Edhe t'ju ngushtu toa ka Kabit. Jash zakonisht t'ju ngushtu Kabit toa ka. Vllau i ti ishte musliman, e pa pranu fejnë islame. Unë dëgjua në popull të jo besimtartë edhe të besimtartë se Kabi e ka hedër gjakin. Dhe me thënë, të lirë, Kabi kuda që të gjindet dhe të mbitet. Edhe po konsultuat Kabi që të qka të bëje, se po nëllas i dëruhet aj. Aj mirë ke pjesë në luft, aj ishte burë, nuk ishte friga cak. Mirë po, kjo nuk është në pjetje frige, pa frige. Ky po të mbit çtash, kja ishën hecë rrugës faktikisht, sa e djelë një muslimon edhe mbit, nuk i thot ati e ndalu. E mbit mas shpine, se pejgamberi thak, është i lejuar të mbitet Kabi ku do që të gjindet. Pa marë parasisht në farë situate gjindet, a të pi uja, a të fleta. Edhe Kabi t'ju ngushtu hesapi. A thu val nuk intervenoj vlau i Kabi që ishte musliman, ti thua të ja Resulallah, për une e kom vla be ata, une e kom vla për nane, për babe. Jo, s'kishte puna je, pse? Ka ofendu Resulallah, sallallahu aleyhi ve sellem, më të dashurin se vlau në tantë, më të dashurin se djalin tantë, më të dashurin për ti se sa kush, se baba itë, më i dashur se sa nona itë, më i dashur se sa gruja ite, më i dashur se sa vetja ite, duhet me kohën për i kamerë e sëratu vë sëra. E tash, shka i tha vlau i ti kër shkoj e konsultu, zdike Kabi, zdike ka tja maje, nuk dil të hisë për mejdani, se e dinte se si dale në mitet, ata me nëse pritshin se ka dhonë urdhën për i kamerë, ta meritojnë ta realizojnë ato që ka thonë për i kamerë, sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe atëhere vllau i tij tha, unë të këshilloj ti ta pranosh islamin, edhe ti ti dash gjithë çështat ta takosh pejgamberin alayhisalatu wassalam. Cilësi dhe vetitë e pejgamberit unë sa i di, i thot vllau ti musliman, thot unë sa e di, pse ti vllau nuk e mbit. Ka shku të konsultuat ti me vllau në vet. A më edhe vllau është prej atyre që do ta mbitë. Edhe i thot këtia është qo, unë sa e di pejgamberi, sa njeri i falës është, sa njeri i but dhe i mëshirëshëm, ti do të tentojsh gjithë qishë që të atakojsh pejgamberin, edhe ti ndrejt, ti përpilojsh gjisa vargje, edhe të pranojsh islamin se pejgamberi ti nuk mbitë, të pëmbitin, të ti do të agjonsh kohën ku të atakojsh pejgamberin. Shtashkje kishte frikë si do të dalen jetë të shkujet e pejgamberi, se si të mrijet e pejgamberi ndo shta do të shpëtoje, mirë po, si me shku rrugës dheri të pejgamberi, qa që janë kushtu e sapja tia. Gzimi madhë dhe mitim kabin mite, halal e kje. Kursa ato qafir qira kishin të drejt të mbitin ku ti takojnë, jo. Pa luft jo s'kam pas të drejt. E tash kabi e rujti natën, natërsim të madhe,
Edhe ju kujtur se pejgamberin kur mundet me e taku, vetëm në mëngjes, kur dalet a fale namazin e sabahit. Dhe shkuje natën, nuk e shef as kushi, edhe kur dhe dalet pejgamberi për shpijës, që atëhere dhe e takuj pejgamberi. Edhe si e pat porosit vlavi vetë, ta pranuje islam. Edhe kur dul pejgamberi, Kabi me frikë të madhe, ishte stina koha e dimrit. Doli pejgamberi për me e falë namazin e sabahit. Kabi filloj të i përpiloj e do vargjës tash. Të e lavdru pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem, të e lavdru mëshirën e pejgamberit aleyhi sallatu ve selam, butësin e pejgamberit që e kishte pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, faljen që falë të shumë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, tha atë shumë që falën ti o i dërguar i Allahut, edhe nëse të vjen armiku më i madh në sipërfaqet tokës, si për shembull Kab ibn Zuhejri, më thosht tash e përmendën në vendin e vet, e i friguar, i mërdhifëm, krejt, mërdhi e madhe, me ethe të mdhaja, me frikë të madhe se për e mbit dikushi, e ka pranuar islamin dhe i penduar krejt plotësisht, çka kishe bën ti si i dërguar i Allahut me këtë mëshirë që e kije, thot pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, e kisha qit gjubën time dhe e kisha mlu dhe e kisha përqafu Kabin, se vjen në islam. Edhe atyre Kabi, shto shini për imjen islam, këtë komplet, subhanallah, duke menduar se a do t'ja falë pejgamberi, a jo, kise dinte këtë qështje, kur i tha se une do t'a hiqësha gjibën edhe do t'a përqafuesha dhe do t'a mbluesha me këtë gjibën që ti largohet friga, dhe t'i largohet ftofti, atere tha pejgamberi, tha, është si kur dili Kabi, që gjithë njerëzimi marën dritë prej dilit. Kabi tha, unë e tha jom Kabi ibn Zuhejri, edhe pejgamberi e përqafoj. Dhe tha urdhën pejgamberi, Kabi e pranoj islamin dhe mos gaboni më të mbit një Kabi. Kabit ju ngushtu toka. Ashtu dha leje pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem që ku të gjindet Kabi të mbitet. O vëllezër të dashur, këto janë krejt ato ofendimet, disa të them jo krejt, ofendimet që ja bën të dërguarit Allahut duke qenë pejgamberi gjallë. Dhe gjithë muslimanët e kanë për obligim të mbrojnë personalitetin e pejgamberit alaihi sallatu ve sellem. Por neve na kanë robnu ato jo besimtarët. Ne me një formë, mbar bota islame janë ropt e jahudive dhe krishterve. Po si të them, une do të abij shembol për derisa ne i takojmë poplit, ne i takojmë kombit shqiptar, ne e kaluam një periudhë me slavët, me Jugoslavinë, dhe pinte edhe të njëshën e pamë se që bëri sërbi me, apo të them, shkijet me shqiptarët. Te edhe të njëshën deri të uba Kosova, të them, e pamvarër. A thu valë dëshiron të dikushi prej shqiptarëve që nuk donë të lirin shqiptarë, lirin e Kosovës? Mirë po slavi që ka bënte? Ju bën të pjetje në shtar, në shtri, a jet i për republik. Dhe shqiptari, flaka i shkon të për republike dhe pëmvarsi, i thonë të jo. A thonë të me dëshirë? E thonë të pa dëshirë. A thu valë nuk e din të shkau se ki ka qëtër dëshirë, qëka e thotë, qëtër sentë dominon në zemrën e këti? E din të fort mirë, por shkonte e provokonte dhe dikush i prej 100.000-ve, të them, dikush i ka thonë, po, për Republikën e Kosovës, 12 vjetë në burkë. Shumica prej nesh, e dishmi faktikisht se si ta themi këtë fjalë, do ha në burkë. Po nëse e themi a do të bëhat Republika e Kosovës nga iniciativa juan, e dishmi se jo. E qka i dishmi, jo, qëfar Republikë Kosovë? Në tri e qashtumë. Por rrim sklavër, ne rrim rrop, e kryesorja nuk e themi ato të cilën dëshiron zemra.
Mua më duket në kohën e fundit për provokimet të cilët i bëjnë dhe Allahu na kanë xhirë në sprov, subhanallahu, një sprov që unë mund të them lirisht se kjo sprov nuk bëhet. Dhe ne duhet t'i lutemi Allahut azza wa jalla natë ditë, Allahu mos na sprovon me gjëra të cilat s'i bëjmë. Pse s'i bëjmë? Kjo sprov të cilën neve na sprovojnë, na ka sprovuar Allahu azza wa jalla kështu, nuk është e mundur të mbahet dhe nuk mund t'i përballojnë muslimanët e vërtet. Pse se ata po tallen me një njerëz të cilin ne e kemi obligim fetar ta dumi më shumë se shpirtrat tonë. Është e pamundur të durohet kjo faktikisht. Edhe ata e dinë fort mirë, e kanë studiuar dhe e kanë lexuar këtë çështje. Se si muslimanët, po mirë. A thu valë ne duhet të adumi vetëm pejgamberin ton, kështu apo gjithë pejgamberet? Ne gjithë pejgamberet i dumi kështu. A edhe nëse talët në atë formën të Krishtit, për Hazreti Isën, a.s. Neve në prekë, sikur se që në ka prekë për këtë taljen që kanë bom, mbi Muhammedin, sallallahu a.s. A nëse talët për Hazreti Musën, neve në prekë, ashtu sikur se që në ka prekë për taljen që ka bom bi, Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Por talja e tyre është, dhe këto provokimet të cilët vabojnë muslimanve, që ta shofën definitiv, a i kemi robnu ne këto muslimanët apo jo. Me një formë që muslimanët t'ju thonë se ju ndini vetën të lirë, se na pasojmë pas demokracisë, dhe ju jeni të lirë, nënën tjetër faktikisht i sulmon, i prek në zemër muslimanët, si që ka prek, në është keqë se ne shumë shpejt e harrojmë është në pjetje këtë qështje. Si që u banë në Danimarkë, edhe u banë ki filmi, edhe u banë në Afganistan, edhe u banë disa gjajat të cilët për shemëll i prek, ketë zemërat e muslimanëve, që muslimanët, nuk din hala sa duhet me edash të Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mirë po, nëse muslimanët janë sklever, ne duhet paka shumë të ju tregojmë se na e kemi kuptuar se ju na keni robnuar. Pse? Ata e pritin këtë thënje si ofendim për ta nëse ne ju themi se ju neve na keni robnuar. Se nuk kanë argumente si të paraqiten para këtë botës se na jemi demokrat. Dhe ne luftojmë që se cilin njerin si përfaqet tokës ta gëzojë lirinë e vetë plot. Nëse ne vabojmë me dije kështu, dhe ajo që ashtu reale, është reale edhe pik. Ata thonë, nuk është e vërtet ajo. Ne luftojmë që njerëzit ta gëzojnë lirinë kretë. Se nuk vjen mirë ajo. Se a ka dikush që e don atë njeri i cili e robnon dikon, as kush i se don ato. As nuk e don ai i robnuari, pa as nuk e don edhe ki tjetri që është i tretë. Pse? Se nuk i ka, nuk i takon dhe as një njeriu ta robnon tjetri. Nuk i takon as një njeriu ta robnon tjetri. Mirë po ata i kanë robnuar musliman. I kanë robnuar me një aspekt ndryshe kretë. Me një aspekt të identitetit, në mënirë të ekonomisë, faktikisht në të metodat i kanë robnuar musliman. Edhe shtash i provokojnë muslimanët në loj-loj provokimesh. Loj-loj provokimesh. Po të adin jo vlezër, se pejgamberit nuk ka me i ra personaliteti. Asë një herë. Allahu ka thënë që ka të ngel personaliteti, lartësia, për shembull, faktikisht ngritja e pejgamberit, autoriteti i pejgamberit alayhis salatu vesselam deri në ditën e gjykimit. Edhe pse është një ofendim më i madh se çdo herë në histori. Pse? Se këta të cilët slimatin apo inqizojnë apo gjerojnë filma, këto artistët bëjnë shumë gjëra të këqija. Këta e bëjnë nëse i pjetën botën kret, cila është më e mirë prej kafshve, a maca amini,
Këtë thonë maca, mini domshëm. Mirë për në ato filmat për fëmijët e bën minin të adunë fëmijët ma shumë se sa maca. E keni vore, vëreja të qështë? Gjithmonë, ata jama nënës minit e jo macës. Na që e përdorim ato sërbishë që na kam jatë navijatin ka minin. E tash kjo kur të delë kështu me këto mediat, me televizor, faktikisht me internetet, që se cili fmi, sa shë intereson për ne, sa ato e din se prej zemrëve tonë ato se ne largojnë, asë sa një ato, sa një grimë që atomit dashurin që kemi ndaj pejgamberit alayhissalatu wassalam. Por ndaj fmive, ato arin qëllimin këtë. Çdo herë fmija që të shof ata, edhe fillon urrejtje ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sa ato që e kanë luajtur rolin e atia, faktikisht e kanë luajtur rolin e keq, sa ai njeri ka qenë stak frulla, njeri jo i mirë. Dhe kështu fëmija ushqehet me ata. Allah e na rujt. Dhe ata kanë arrit qëllimin faktikisht që ta qesën që keq fëmijët, keq njerëzit e dunjas ta shofin. Këshire sa keq e ka ofendu islamin edhe musliman. Këshire sa keq faktikisht e ka sulmu botën islamin. Allahu ja Rabbi angushtoft shpirtin dhe kur më patra ati asë një sekund. Zoti Gjeleshan, unve Gjele Gjelar, gjitha atyre të cilet kanë marë pjesë, Zoti va drith tokën nërkom të tyre, dhe ata kur mos jenë stabil. Zoti Gjeleshan, unve Gjele Gjelar, unve shkatroft ketë familjet atyre të cilet ata e murën atë iniciativ që ta ofendojnë islamin edhe muslimanët, duke ba të tulli pëslëkesh ndaj pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Allahu do të mbronë personalitetin e pejgamberit edhe para se me ndru jetë, edhe pasi që ka ndru jetë deri në ditën e gjikimit. Deri në ditën e gjikimit. Dhe nuk do të mbrojë Zotit Gjeleshanu, unë vë Gjele Gjelalu, unë për ato që ka bo kastë Zotit të qojë në gjehenem, në himnerë. Në himnerë. Paka shumë dhezër të nderuar ne, duhet të paraqitemi se jemi të mërzitur. Ne duhet të paraqitemi se jemi të pikulluar. Por ofendimin që ja bën më të dashurit tonë në sipërfaqe tokës. Që gjithë ata mos mendojnë se ne nuk i takojmë pjesës njerëzimit. Kështu ato neve na paraqesin. Sikur me kon një krijesë e cila duhet të punon dhe të funksionon në shërbimin e tyre. Në shërbimin e kuj? Në shërbimin e atyre të cilët e sundojnë tokën. Në shërbimin e atyre të cilët ata e kanë pushtetin ndorë. Ashtu trajtohen sot muslimanët. Edhe ata të cilët janë shtete, faktikisht që e ndinë vetën se janë shtet, që është shtet musliman. Ne e pamë në kohën e fundit se çfarë shtete kishin qenë dhe sa të forta kishin qenë. Aqë të fort, kishin qenë si kura e kashtja, kura ja huth një fije të qibritit edhe me njëherë e ndezin. Kur po dunë për ndezin? Si po dunë? Qfar do momenti ata që dunë faktikisht e ndezin? Dhe ne kemi pasë e sa ato shtete janë të forta edhe e ndinë vetën se e gëzojnë lirin dhe kanë pushtet në shtetet e veta. Allahu Gjeleshanu unve Gjele Gjelanu unë në mbroft nga dora armikut, nga dora e sprovëve të mëdhaja që më thashtë Zoti Gjeleshanu, unë vë Gjele Gjelalu të nësprovojnë Zoti edhe ma shumë. Pse pejgambert edhe gjithë muslimanët i lutën Allahun që t'i mbrojë Zoti prej sprovës të dëxhallit. Pse? Njeri do t'jetë dëxhalli. Do t'jetë njeri edhaj. Do t'jetë pushtuës edhaj. Allahu do t'i japë fuqi ati qafiri, ati pushtuesit, sa që do t'ja prej se kryet njeriu të ati para njerëzve ati edhe do t'a ngjalli. Edhe njerëzit do t'i thuan Zot. Njerëzit do t'i thuan Zot. Runa Zot. Sa u sprova e madhë është, me t'art një njeri këtu t'ja prej se dikuj kuakën këtu, apo se t'a vrasë me alti edhe t'i thuan t'a vëmë së tu që, e ngjalli. Na trullavna, dhe ajtë do t'i thot e vetë vetës, do t'i shtash kush është Zotit. A, qka do t'i thot ajtë? Po ajtë do t'jetë, më thëmë, pushtu e sa që i fort, sprova, qa që madhe, sa që t'jese, nuk do t'gozoj e kush i t'i thot e jo, se do t'ambitja t'i parasive.
Do t'ja mbrite fëmijën faktikisht para nonës dhe para babës, edhe babën para fëmijëve dhe nuk do guxon kushit të thotë kur gjon hiç. Da ai fëmia ja ti babës ose ai baba ja ti fëmijës do të thotë Zot. Mirja bane. Shprova madhe. Jashtëzakonisht shprova më e madhe në sipërfaqe të tokës në historinë njerëzore do të jesh ajo. Dhe për ato pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja lut Allahu ta azza wa jalla. Çfarë na jemi shumë shprova të madhe. Na si musliman jemi me një shprovë të çuditshme, madhe sa dish, nuk dish ka t'ja mash. Çka të thushti? A nuk është shprovë madhe kjo? Vjen edhe masi e bën këtë pislak, të pitën të thonë, çka thuhet ti për këtë pislak? Çka po thuhet ti për këtë? Çka thuhet ti për atë? Çka thuhet ti për atë? Çka thuhet ti për atë? Të pitën për vrasjen e atij ambasadorit a gjë. Çka thuhet ti për atë vrasje? Nuk e ka bo ajë filmin, ajë avra pa faj. Ajë qafir avra pa faj. Mirë po, ata njerëzit ku ta shprehin atë mlefin? Ku ta shprehin atë mlefin? Ta kapin ato send. Edhe e ka bo dikush ja tje. Edhe i shkon atine në favor, ta pjetje diko faktikisht. Jo se i dhime taj, që avra i pa faj shumë atje. Pejgamberi nuk i kam bit ato të dërguart, është e vërtetë. Pejgamberi nuk i ka mbit. A pejgamberi që ka dërguar njerëz i kanë mbit qafirët. E në ato e kanë mbit e kanë masakru. Pejgamberit kur ja kanë dërguar ata delegatët, jo musliman, pejgamberi i ka prit dhe ju ka thonë ti runi këta. Deri të shkojnë vend vet. S'ka pa nuk ka të drejtë me ligj islam të mbitet i dërguari prej qafirëve. Nuk ka të drejtë të mbitet i dërguari prej qafirëve. Në më thënë me e quë një delegat bashkë për këtë qështje, prej a gjejtë të muslimanët. A që e muslimanët ato duhet të mbrojnë, nuk kajnë të drejtë edhe nëse kanë shpalë luft ati shtetit. A i duhet të mbrojnë dhe eri sa të ktheje në vend vetë. Se edhe pejgamberi ka dërguar njerëzë, ka dërguar Hazreti Uthmanin kër ka qenë sulhu Hudejbije. Kër ja ka ndonë bjesën pejgamberit alayhissalatu wassalam, kër Allahu shpalli ajet që ishte razi në dur të atire që ja dhanë bjesën pejgamberit që do të mitme për Hazreti Uthmanin krejt. Pse se uvnu Hazreti Uthmani dhe mendun se e kanë trahtu dhe e kanë mbit Hazreti Uthmanin. S'pa shku pejgamberi me bo luft. Pa shku pejgamberi me bo umre. Nuk pa shku që shpalli luft me kasve. Pa shku të bëje umre. Kër e dërguja Hazreti Uthmanin që ti paralajmëron atje dhe e mori besën pejgamberi alayhissalatu wassalam se na do të mbitemi krejt për Hazreti Uthmani. Pse u vnu? Erdhi Hazreti Uthmani nuk e kishin mbit. Nuk e mbitën ata. Me kas. Sot e ka qenë shumë e rëndësishme kjo të dërgosh njeriu na gjë, ti para lajmërat çka ka me i lajmëruar ata. Prej krijetarit apo prej krijetarit të shtetit dhe do të shkon në atë shtet tjetër dhe ai duhet të mbrohet deri të kthehet te shtëpia e tij. Ne nuk themi ata, por këto janë provokimet të cilët do bëjnë muslimanëve në çdo mënyrë. Mos harroni se më kujto se ato do të pushojnë. Siç duket në kohën e fundit, ato planifikojnë çdo moment dhe e nxjerrin nga një ofendim ndaj muslimanëve dhe ndaj islamit. Tash ku me di se çka qesë? Përfundon kjo, shiqojnë situatën, si do t'jenë, si të ratë t'jenë reagimet e muslimanëve, edhe pastaj ku të shofsh një ofendim tjetër. Një ofendim tjetër. Ne e menduëm se me protestat të cilët i banë, me karikaturën të cilën e banë në Danimark, se ma nuk në të ndodha jo, ndodhja la më keqë. Praktikisht ndodhja ma keqë. Ne mendojmë se tash për shemëll, nuk në të ndodhë një ofendim, ndodhë hala më keqë. Runa Zot mos na sprovo Zot kur vjen tipiti njerëzit musliman krijem krije një nga një a islamin apo këtë të kësaj dunjas çfarë sprove mund na bjerë Zoti xhaleshanu ve xhaleshalu Allahu na rujt. Allahu na rujt. Armiqtë e dinit Allahut kanë qenë armiq dhe armiq janë dhe armiq do të ngelin gjithnjë. Kështu që Allahu thot velen tërda ankel jehudu velen nësara hatta të bja millet e hun. Ata nuk kanë me kanë razi të kënaqur me muslimanët derisa muslimanët të ndjekin rrugën e tyre komplet, atëherë do të pajtohen.
Dhe më thonë, përderi sa ata nuk e ndjekin rrugën e tyre, as jahudit edhe as krishterët nuk do t'jen të knaqur dhe nuk do t'jen pajtuar. Më thonë, kur ata do të do pajtohen me muslimanët, kur muslimanët do të ndjekin rrugën e tyre krejt komplet. Do t'a lanë besimin e Allahut dhe do të ndjekin barabar me ta. Ata shumica prej tyre kanë shku në ateizëm dhe kërkojnë edhe prej nesh që edhe na të pasojmë rrugën e tyre. Më kujto se ata janë të mbajtë vetë fejnë krishtere apo fejnë evreje. Por ata më shumë kanë kalu në ateizëm e de facto posedon vetëm firmën që imban apo emrin, edhe dunë edhe muslimanët që të ishtin në të rrugë. Musliman me kanë popo, me pira ki bashkë me ta, me hangër mishin e derit bashkë me ta, me umartuar bashkë me ata, me marë prej tire, me dhonë të ata, e me nejtë me ta, me bënë se faja gjitha pun t'i banë, në gjami me s'me shku, edhe në kish me s'me shku, edhe atere ato pajtohen kështu. Deri sa të ketë musliman të cilët ata do të adhurojnë Allahun azze ve gjelë, do t'ja bënë haram, si kurse që ka bënë haram Allahun azze ve gjelë, alkoholin, zinan, mishin e derit, e gjanja të cilët ka bënë zoti haram, gjitha musliman të hikin prej atin e harameve, ata kanë me qenë gjithman luft kundraj islamit edhe muslimanve. Allahun në ruit prej shërri tine, zoti gjeleshanu ve gjele gjelaluhu, në e forcoft besimin ndaj Allahut, ndaj pejkamberit ton sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu gjeleshanu ve gjele gjelaluhu e mbroft pejkamberin, autoritetin e pejkamberit aleyhissalatu ve sellem, gjithni deri në ditën e kiametit, e kur kohli adha ve stakfiru innehu ve gafuru rahim. القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح يصارا ونيرانا نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل وانتفض الشهيد.